Përshëndetje, shëndetje, do të retojmë temat e informatikës klasa 11, po e njësi me temat e përseritjes, programimin në faqe web, do merem i kryesisht me html më lënë, me qenë ishën temat e para të hyrjes e pandemisë, dhe normalisht kam bushlëgjit e tyre, atët mjetët që përdorem për ndërtimin e një faqe webi. Pra kemi faqe statike dhe dinamike, gjutë kryesore janë HTML, më pra hypertext, Merkab Language dhe Pjesa e gjuhëve pasaj dinamike është php javascript Java, asë poja e tjerë. Ne dim që arkitektura e faqeve të webit është një arkitekturë klient-server, pra jo peer-to-peer -peer që ne kemi parë pjesën më të madhe të strukturat lanë. Atër struktura një dokumenti në të mëllëm. Pra një dokument në të mëllëm përbëhet nga etiketat. Etiketat ndarë në etiketat qifës dhe etiketat tek. Atër etiketat qifës po të shikojmë, janë etiketat hapse. HTML, hape dhe mbyllet etiketa HTML me slash para. Ndërsa etiketa tek, janë etiketat bërë që mund të fillojnë fillim të reshtit ose mund të barojnë në fund të një reshti. Atër cilat janë elementet për nërtimin e gjuhet të programimit ose faqeve të webit. Atër për nërtuar një faqe webi është hëtë më loja e famshme të sësëja Java dhe javascripti. Të gjitha këto mund të vetë nga fillimi pra duke dizenjuar vetë faqen e webit. Êshtë Dreamweaver, Dreamweaver na jepë më shumë të nërtojmë një faqe webi, por duke u bazuar një template, pra një model të gachëm, ja shë word presi i famshëm, që na jepë template dhe në thjesht e modifikojmë ato në lidhje me linjen e faqes e webit, por mund të ndërtojmë ato edhe online në dërmjet Google Sites që na mundëson template të gachme për nërtimin e një faqe webit. si ruet një dokument HTML. Një dokument HTML, si kurse gjdo dokument tjetër në programet që ne kemi marrë në shqyptim, ruet emri i dokument që ne të ruajmë dhe pra pashtesa pik HTML. Mund të ruajmë në desktop dhe gjithmo pra pashtesa është pik HTML në nërë të tjilë që ne mund të hapim letësisht me anë të një brozeri. Integrimi i CSS-ës në html Elementet CSS janë elementet interaktiv që e bëjnë faqe në tonë web më të bukur bukurqovë nga ana figurative, por edhe nga vendosja e shumë elementet të tjerë grafik, foto dhe kështë shumë erat. I shikojmë erat të trea mënyrat e integrimit të ndërfaqe së CSS në HTML. Atër, elementi parë është që në eskedarët CSS mund të integrojmë në një reshtë, pra në body. Dhe sintaksa kresore e CSS, po ta shikojmë në HTML, është e tjilë. Pra kemi hapur tagun css, pra ne po i japim di i ton elementin css, pra do i integrojmë në brënda kodit një element css, kemi vendosur etiketën hyrse, pra do këtajp html, kemi përtaktuar html-në, lingve, më pas hedhë dhe kemi integruar po ta shikojmë kodin html, pra gjithë skedarit css brënda gjus html. Një element tjetër, një integrimit skedarve css, është e pjesa e hedit, pra në pjesën e brëndisë të një kodi. Dhe në pjesën e brëndisë të një kodi, ne na ndimon etiketa style. Etiketa style, po ta shikojmë vëmëre dhe në kodin e më poshtëm, qëfar kemi? Brënda hedit, pra brënda kokës, pjesës e brëndshme të trungu të një kodi, ne mund të integrojmë s'ke darin tonë të sësë. Po ta shikojmë kemi vendosur style type, pra kemi integruar elementin tonë tekstë të sësë, në formë në një paragrafi, me kolor red dhe font size 20 piksel. Kemi mbyllur heading, kemi mbyllur body, në formë paragrafi do në afishojt për shëndetje, kemi mbyllur trupi dhe më pas kemi mbyllur etiketën HTML. Pra kemi plotësuar elementet nga nga e sintaksës të një kodit të thjeshtë në HTML. Dhe mënyra e fundit e integrimit të elementve CSS brënda HTML-ës është në pjesën e jashtme. Pra në pjesën e jashme ne mund të integrojmë një element të sësë me anë të një paragrafi po të avëmre. Pra qëfar kemi? I referojemi si një link të jashtëm. Si një link të jashtëm ne do nga shërbej etiketa ose atributi link rel. Link rel ne në bënd të mundur që elementin të sësë të integrojmë nga jashtë brënda kodit HTML. Më pas kemi mbjullur head, kemi mbjullur body, në formë paragrafi për sëri japim një afishim për shëndetje, dhe më pas kemi mbyllur html. Vendosja e tekstit në gjuhën html. Atëherë, për të afishuar një tekst ka disa mënyra në mënyrën e kodimit. Po i diskutojmë më radh. Po ta shikojmë kemi një shembull të thjeshtë. Atëherë, hapësirat kryesore ose etiketat atributet kryesore për afishimin e një teksti është h1, h2, h3, h6 dhe kështu me radhë. Po ta vëmë re çfarë kemi. Ne kemi përdorur një shembull të thjeshtë, pra brenda trupit të një kodi kemi afishuar të gjitha hapësirat në mënyrë të tillë që të shikojmë të gjitha elementët e afishimit të tyre. Çfarë kemi? Kemi hapur H1-in, title 1, po ta shikojmë dhe do na afishohet me bold në një madhësi shumë të madhe. H2-shi bën një afishim më të vogël, ndër të H6-ta që hapësira e konturit të saj është gogja i vogël në krasim nga hënjishi në hëgjash. Pra hënjishi është apsira me madhe a afishimit të një teksti, brënda një faqe të të mëllë. Element tjetër janë paragrafët, ose vizimet e paragrafëve që ne du të rajtojmë një shëmbut. Etiketat kryesore për afishimin e një paragrafi janë poja, pra etiketa me thonjë hapur, po dhe me një slesh që është etiketa mbyllëse e paragrafi ton Ne po marim dy shëmbuj të thjesht. Pra në pjesën e parë që kemi afishuar thjesht një paragraf, pra një tekst që kërë është një paragraf, dhe në pjesën e dytë pastaj kemi afishuar paragrafin, por me një vijë horizontale. Atër në rastin e parë, këfar kemi bërë? Kemi hapur etiketën ose tagun HTML, kemi hapur badin, pra trupin, më pas kemi afishuar në formë paragrafi, kërë është një paragraf, e kemi mbyllur afishimin e parë, paragrafi, kemi hapur një paragraf të dytë, pra kërë është një paragraf tjetër, kemi mbyllur etiketën e paragrafit, kemi mbyllur trupin, kemi mbyllur HTML. Pra dhe do shikojmë që para qitë e këtit kodit thjerë do jesë në figur. Pra po ta shikojmë, kjo është një paragraf, është afishimi i tekstit parë dhe kjo është një paragraf tjetë të rafishimi i tekstit të dytë. Në shëmbullën e dytë ne kemi i bërë që këto dy etiketa, pra këto dy paragraf të jenë të, me një vi të ndarë. Për këtë në shërben atributi i etiketës hërë. Pra qëfar kemi? ne kemi vendosur etiketën HR në mënyrë të tillë që ta afishojmë me një vizë ndarëse. Po ta shikojmë çfarë kemi. Ky është një paragraf. Fill pas titrës në me vizë horizontale do na afishohet. Ky është një paragraf tjetër. Dhe po pas kësaj etikete prap tagu HR do na afishohet. Ky është një paragraf tjetër dhe po ta shkojmë nga paraqitja të tre afishimet e paragrafëve do t'i kemi të ndara me një vi horizontale nga dokumentin në dokument. Vashdojmë me konceptin tjetër. Atër, në konceptin tjetër është integrimi i imazheve. Pra me, me integrimin e imazheve, ne do mbyllim pjesën e parë të përsëritjes së gjus HTML dhe integrimet me ratu gjitha etiketave dhe atributeve kërësore. Atër, për të integruar një imazh, ne na vlenë dy etiketat. Pra është etiketa IMG dhe atributi së rëtës slash alëtë. Pra nëse ne do vendosim hapim etiketën IMG së rëtës, baras dy thonjza, do vendosim ure lën ku ndodhet imajji dhe më pas emrin që do atë në afishohet imajji. Do kemi shumë kujdes nëse imajji në ndodhet brënda skedarit ose brënda folderit, nëse jo atërë mund të gjithë kodim mund të arruajnë brënda një folderit saktuar bashkë me imajjën në njërë të tilë që na të nangarkohet imajji që ne kemi vendosur brënda etiketave. Atërë po e shikojmë një një shëmbull të thjeshtë. Qëfar kemi bërë? Kemi hapur etiketën HTML kemi hapur head. Kemi vendosur një titull, vendosja e figurës, kemi mbyllur head-in, në trup do afishojmë imajin. Dhe imajin jonë ka një emër, tirana.pg, i cili e kemi rojtë tërtham në folderin brënda, ku këj folder ka një emër i fotot nga tirana. Kemi mbyllur badin, kemi mbyllur htmlën. Pra me shëmblin e thjeshtë të imazheve, ne kemi mbyllur pjesën e parë të përsëritjes nga klasa e 10 të lëndës teknologi, informacioni dhe komunikimi. Dhe të shpije po ju lë një ushtërim të thjeshtë. Pra ju do mundoheni të integroni të gjitha kodet e marra në pjesën e parë në lidhje me kryimin e një webi me të gjitha këto elementet që nësha po përmëndëm. Nga paragrafe deri të integrimi i imazhit. Në pjesën e parë trajtuam pjesën e integrimit të imazheve, pra me atë koncept e mbyllon pjesën e përsëritjes, në këtë temë do vazhdojmë me elementet e integrimit të linkeve, por deri te frame setet, pra ndërtimi i tabelave dhe frame setet. I marrim me radhë dhe i trajtojmë konceptet. Atër, integrimi i linkeve. Atër, integrimi i një linku ne i referohemi nga ana e sintaksës pra etiketët a ref. A ref na tregon çfarë që ne i referohemi një linku brenda një URL-je dhe në qëpëse ne duham të afishojmë një link brënda një faqe webi, atërre shikojmë nga nga sintaksës të ndërtimit. Kemi marrë një shumë usjeshtë. Atërre ne kemi hapur etiketën, HTML, kemi hapur badim, kemi hapur në forum paragrafit, do në afishoj të farë. Po ta shikojmë, është linku i Google-it, por me emri Google. Pra lartë, si për doket dhe mërtimi në Google dhe në forum e klikimit, do na në momentin që ne klikojmë, do na çojë automatikisht te motori kërkimit të vet Google-it. Do na afishohet një tekst, pra ky është një link i websajtit World Wide Web. Mbyllet paragrafi, pra afishohet në formë teksti, mbyllet body, pra trupi, mbyllet HTML-ja. Ky është e kodi i parë i integrimit të një linku brenda një faqe HTML-je. Vazhdojmë me konceptin tjetër që është ndërtimi i tabelave. Ndërtimi i tabelave është një koncept i rëndësishëm në ndërtimin e një faqe webi, pra ne mund të ndërtojmë në tabela të dimensioneve të ndryshme 2x2, 3x2, 3x3, 4x4 e kështu me radhë. Atë cilat janë elementët kryesorë të ndërtimit të një tabele. Pra po ta shikojmë etiketat kryesore të ndërtimit e një tabele, pra krijimi e një tabele janë table, hapja e etiketës table dhe mbylja e etiketës table. Pra ne i japim skedarit HTML-s një njohje të tjilë që ne do fillojmë të ndërtoj një tabelë. Për të ndërtuar një resht e një tabelë, janë etiketat të rë. Ndërsa për të ndërtuar që lizat e brendëtis, janë etiketat të dë. Dhe më pas, për të ndërtuar borderat e tabelës, janë etiketat table border që vendosin pasaj borderi 1, 2, 3 edhe këshu më rrë. Që janë dhe konturet e një tabele. Po të shikojmë për shumë, kemi një shëmbullë të thjeshtë. Pra, kjo është një tabel ku si për është e mërtuar e mëri tabeles, pra tabel e thjesht, pra është tabel 2 x 2, pra 2 rë është 2 shtylla dhe është, do të shikojmë mënyrën e ndërtimit se tabele. Atër po filloj me e i tabele. Atër qëfar kemi? Kemi vendosër ta emrin e tabeles, tabel e thjesht, do të afishojmë ku në kokën e pjesës së të më lës, ndërsa në trup do të ndërtojmë tabelën tonë. Atër kemi hapur badin me border tabelën 1, dhe emri do jetë kapshëm, po ta shikojmë, atërë po nërtojmë tabelën tonë. Atërë ne thamë që të për të nërtuar një reshtë atërë na, na nevojitit etiketat të rë, dhe për nërtuar që lizat etiketat të dë. Atërë kemi apër etiketën të rë, pra reshtin e parë, po nërtojmë që lizin e parë, që ne kemi quajtur atur rë një kë një, që lizin e dytë rë një kë dy, kemi mbyllur reshtin e parë të tabelës. Kemi apër reshtin e dytë tabelës kemi ndërtuar qelizën e dytë, R2 K1. Kemi mbyllur qelizën e dytë, kemi hapur qelizën e dytë të rreshtit të dytë, R2 dy K2, dy, kemi mbyllur qelizën. Kemi mbyllur rreshtin e dytë, kemi mbyllur badin. Në fund kemi mbyllur HTML-ën, më falni table dhe më pas badin dhe HTML-ën. Dhe kështu ne kemi ndërtuar tabelën e thjeshtë në shembullin e mësipër. Një element tjetër i HTML-ve janë dhe ndërtimin e listave. Ndërtimet e listave kemi dy mënyra. Atër kemi listat e renditura dhe listat e parenditura. Listat e renditura janë etiketat kërësore o lë dhe u lë. Po ta shikojmë, një list e renditur ka disa element në trajtë renditur, që që është element i pari listës 1, 2, 3. Ndërsa një list e parenditur janë elementet me pik pasaj me 4 orë ose me redhë bosh në varsit e etiketës që ne përdorim, bëhet edhe renditja e saj. Pra etiketa o lë përfajson një listë renditur, u lëja përfajson një listë parenditur, dhe etiketa li përfajson elementët e saj. E shikojmë në shëmbullë konkret. Atër po të shikojmë në këtu kemi ndërtuar një listë të parenditur. Qëfar kemi hapur? Kemi hapur dhe të më lënë. Në apsirën e dytë do afishojnë form teksti lista e parenditur me shënjë rethore, pra do afishojnë me një rethë brënda shkruar kafe, qaj dhe qumësht, pra kemi apur listën tonë të parenditur me etiketën u lë, kemi afishuar etiketat li dhe në forum të parenditur kemi kafe, qaj, qumësht me rreth bosh. Kemi mbyllur etiketën e listës u lë, të parenditur kemi mbyllur badhjë dhe më pas, kemi mbyllur etiketën HTML për të mbyllur gjithë kodin ton. Vaçdojme një list tjetër, pra me një list të renditur një listë e renditur në samë që na nevojitën etiketat o lë dhe pasaj rendit e atyre për listim është lëji. Ate që kemi? Po ta shikojmë, kemi afishuar një tekst, një listë e renditur në apsiren H2. Më pas që do rendisim laps fletore vizore dhe po ta shikojmë e që se ne kemi përdorur o lënë, atër ne automatikisht në arrenditet të lista jonë pra 1, 2, 3 lapsa fletore vizore. Shikojme edhe një shëmbull tjetër, pra kur kemi të bëjmë një listi me rend në këtë rast. Pra nuk e kemi më me numra, po e kemi me rend A, B, C, me një rend alfabetik. Atër në këtë rast që kemi? Kemi përdorë në apsirën e dytë një afishim teksti, afishimi tekstit pra një list e renditur do të afishojmë në apsirën H2, Pra ne kemi rendin alfabetik A, pra o loja type, pra tipi, pra do jetë me indeksim e shkrojnë, dhe më pas kemi bërë listimin e saj, pra lapsa fletore, vizore, duke përdorë etiketat të li hapse dhe mbyllëse të gjithë elementve që ne duam të afishojnë. Më pas kemi mbyllur listën e renditur me tagun o lo, kemi mbyllur trupin, pra badin, dhe më pas kemi mbyllur etiketën HTML. Dhe po ta shikojmë si në pamje, Pra ne kemi qëfar në një apësir H2, tek si një listë e renditur, dhe po ta shikojmë kemi një renditje me rend alfabetik A, B, C, sepse të tilë ne ja kemi dhën etiketës. Pra type A, pra afisho, me rend alfabetik jo, me rend numerik, si që ishte rasti i, i listës e parë. Një kosep tjetër, është janë listat e pa përcaktuara. Pra ne vendosim listën e parë, dhe më pas përcaktojmë elementet. Qëfar kemi një këtë rast? Pra ne kemi një listë përcaktuar dhe këtu janë etiketat kërësori janë DL, DT, DD dhe DT që do nga bëjnë të mundur elementet haps dhe mbyllus të listave të parendit pra pra dhe të përcaktuar një kosisht atë e shfar kemi kemi hapur etiketën DL pra ne po përcaktojmë një list të përcaktuar me elementin e par një dhe po përshkruajmë pastaj përshkrimin e këtit elementit dhe po ta shikojmë kemi një zhvendosje të tekstit në lidhje me elementin e parë. Më pas kemi apur qëfar renditjen tjetër të listës, pra elementin e dytë që janë etiketa të dë hapse dhe mbyllse, pra elementi i dytë, dhe më pas kemi vendosur me anë të etiketave të dë për shkrymin elementave. Kemi mbyllur listën e përcaktuar dë lë, kemi mbyllur badin, pra trupin dhe më pas kemi mbyllur atributin e HTML-ës në mënyrë tjilë që në bjullin kodin në HTML dhe të paracjesim atë me anë të një motori kërkimi si që është rastit ton Google. Atër kemi përcaktuar marginat në këtë rast, atër ne kemi integruar elementet CSS brënda HTML-ës, qëfar kemi? Duke përdoru elementet e CSS-ës, ne kemi integruar si që shpjeguam edhe në temën e parë, pra elementet e integrimit të skedarve CSS sësë brënda hëtë më lësë në pjesën e kokës, në pjesën e sipërme. Pra qëfar kemi integruar? Me atë të tagu staj talp, talp ne kemi integruar elementet së sësë së, dhe kemi përcaktuar marginat pra hapsirat, gjerësin 300 piksel, gjasin 200, kemi backgroundin e kolorit të red, dhe më pas kornizat ansorës që janë nga 100 piksel, po të shikojmë dhe kemi mbyllur elementet e style pra të stilit, kemi mbyllur hedin, badin dhe më pas kemi mbyllur hapsirat drejkën që të marginis tonë që do jetë ku në trupin po ta shikojmë të skedarit HTML, kemi mbyllur etiketën HTML. Pra me anë të këti shëmbullit të thjeshtë, ne kemi përcaktuar marginat e një faqe webi. Atër, kaldojmë të form të formularet, që është një koncept gogjaj rëndësishëm në formulimin e pjesës së gjuhës HTML, pra të programimit në web. Atër, formularët është një nga konceptet që është trajtuar në klasën e dhjetë, atër etiketat kërësore për ndërtimin e formularve janë etiketat form, pra janë du tagë qift pra hapës dhe mbyllës të etiketës, dhe më pas elementet e formularve për përcaktimin e inputeve janë si më poshtë. Pra kemi type që nga përcakton lojnë e fushës, pra nëse ta kemi text, submit, apo password, ne që vendos fushën një emër, pra ne vendosim elementit që do afishojmë një emër, size pra vendosin e gjatsis fushës, dhe më pas po ta shikojmë nga kodi është integrimi i inputit ton, pra input type në rastin ton text me size in 5 dhe në form bërësh etiketa në formën e një reshti. I shikojmë pak butoni submit dhe në pas butoni radio. Atër butoni submit është një nga elementet që ne do ndërtojmë dhe kemi trajtuar gjerësish në klasën e 10 Atër, si nërtojnë? Për këtë janë dy metodat, metodat get dhe metodat post. Pra metodat get i dërgon të dhënat që ne duam në email, ndërsa metoda post i afishon ato pra në njërë të drejt për drejt. Atër, shikojmë një shëmull të thjeshtë. Kemi kodin nërtuar që du të ketë një paracitje. Atër, kemi apur form, pra ne thamë që të farë po nërtojmë një formular, pra që është etiketa hapse e formit. Kemi përdorë metodën post, po të ashikojmë dhe qëfar do të dhëna tona do t'i venë në adresën e emailit të përcaktuar emri, që është inputit tekst në rastin ton, dhe më pas fjallë që është fjallë dhe më pas është nejmi i fjallë dhe inputit butoni submit në formën e një vlerë e dë. Kemi mbyllur formën, pra automatikisht ne kemi ndërtuar një buton emër në bjëmër dhe butonin submit për të loguar brënda kësajt metode. Pra metodës tam post. Radio butonat, ose checkbox butonat, atër për nërtuar të dyja këto tipe, do kemi parasysh këto etiketa. Atër marim etiketën e parë. Pra ne kemi apur formën, kemi vendosën një putit të tipi type radio, pra type i onë qëfar do ketë, do ketë një emër këj buton, atër do jetë gjinja, Velium do jetë mashkull dhe në pas femër, pra ne po vendosim dhe po nërtojmë një qivë butonash, pra ku do selektojmë njërë mashkull njërë femër. Atër ku do ashtu në formën e një formulari dhe më pas e kemi mbyllur atë. Dhe po të ashtu nga para qitja që farë do kemi. Pra ne do, do në afishojt një buton ku do klikojmë njërë të e para, njërë të dytë asish para qitët dhe në figurë. Në pjesën e dytë kemi checkboxet ose kutit me selektimë atër, për të ndërtuar këto butona, atër është qëfar përdorim nga në sintaksës së të, të mëllës. Kemi hapur inputin, typin bra stilin, thamë checkbox, dhe më pas do vendosim emrin që është gjua, dhe selektimi pasaj që është pjesa e velium që është e vlerës. Ku do kemi shqip, anglisht, mbrapa dhe italisht, frengjisht italisht. Se cila për e tyre për t'i qekuar ato. Dhe kemi bëllur formën. Po t'a shkëm nga paracitja, qëfar kemi? Pra në në e shafishuar Shqip, Anglisht, Frengjisht, Italisht, indekset në formën bërë të një reshti dhe të tila të që do t'i qekojmë, pra me checkbox. Një element tjetër i rëndësishëm është edhe pjesa e listave me opcione, pra me zjedhje. Në këtë rras, listat me opcione përdorim select dhe option. I marim dhe i diskutojmë me rrath. Ate shfar kemi? Kemi vendosur vëndlindjen me etiketën select, atër në formën e etiketave option, qëfar kemi vendosur? Kemi vendosur shtetet, Shqipëri, Angli, Amerikë, Itali, kemi mbyllur më pas etiketën select, pra ne kemi dërur të tuar automatikisht një list me selectim. Dhe po të shkojnë qëfar kemi? Në momentin që ne klikojmë aty, automatikisht në hapet lista jonë e renditur. Pra, Albania England, USA, Italia. Dhe automatikisht në momentin e selektojmë njërën prej tyre. Kemi dhe pjesën e listave me opcione, ose check button, së si shnjifë ndryshe. Në këtë rast, qëfar kemi? Po të bëjmë një krasim, kemi apur select, po kemi përcaktuar kë, sizing, pra hapsirën, ku ne do afishojmë listën tonë të renditur. Dhe po të avëmre, qëfar kemi? Në momentin që ne kemi klikuar, na hape të sajzë e jonë, dhe këtu na paracitën elementet e listës sonë. Pra Shqipëri, Angli, Amerika dhe duke selektuar dy nga, ne përcaktojmë nëse kemi të afishuar në do listë tjetër. Një koncept tjetër i rëndësishëm janë fremet. Po qëfar është fremi? Fremi së gjithë tjetër është ndarja një faqe webi në konture, pra në korniza. Ne mund të integrojmë brënda fremet disa fremsete, pra disa dokumenta në HTML, në mënyrë të tjilë që ta dizenjojmë faqen ton të webit dhe mos ta kemi aq statike, po ta bëjmë pak më dinamike. Ne edhim që të të më loja, është një gjuhë programimi statik. Atër po e shikojmë e rad nga arna e sintaksës. Qëfar kemi? Pra kemi përshkrimi, etiketa kryesore është fremi dhe frameseti. Pra fremi përshkua një ndarje. Framesetet janë përshkua një bashkësi fremesh, pra disa ndarje brënda një fremi. E I shikojmë e një shëmbull të thjeshtë. Atër qëfar kemi? kemi modelet etiketash për fremet. Atër, atributi i pari etiketës është frame set row, pra 50-50, që do të thotë, ne kemi ndarë hapsirën tonë në dy gjusma, pra 50% e një faqë është një rrëresh dhe 50% dhe është pjesa tjetër. Po shikojmë prak një atribut kodi, frame set row index.html. Qëfar do të thotë? Do të thotë që qëfar ne do integrojmë në pjesën e parë, indeksin, pra faqen tonë indeks HTML. Nëse ne do përdorim etiketën e dytë, frameset frame set, kolës pra 30, 35, 35, do të të që apsiren tonë do të ndajmë në 3, pra ku pjesa e parë do këtë 30% të kontureve, pjesa e dytë 35 dhe pjesa tjetër 35. Dhe këtu se cila për e tyre, integrohet, pra frame së rë, baras elementin që ne do integrojmë pikë HTML, pra ja se cila për e tyre është ndërtuar veç e veç dhe ne do integrojmë ato në një frame set të vetëm. Pra të gjitha këto që ne sa po të reguam, i kemi integruar brënda një imajit të vetëm HTML, si shifet dhe në figurë. Pra që farë të farë kemi, në pjesën e parë kemi ndarë 50 me 50 tamë, pra dy apsirat, të pjesën e parë kemi integruar një element, dhe apsirën e dytë ne kemi ndarë 30-35-35. Pra nëse cilën nga këto ne kemi integruar një skedar tjetër, HTML në njërë të tjilë, po ta shikojmë i gjithë konturi i HTML-ës duket i mbushur nga anë estetike. Me këtë koncept e mbyllim edhe për sëritjen në lidhje me gjullët e programimit HTML, pra programimin në faqe web. Ritakojmi në orën tjetër, bashkë mirë pafshim.